ne frikë nga vdekja, harrojmë të jetojmë. Në botën tonë moderne, ku përparimet teknologjike dhe shkencore kanë zgjeruar horizontet e jetës dhe të njohurive tona, një nga paradokset më të mëdha që përjetojmë është frika jonë e thellë nga vdekja. Kjo frikë, e cila ndonjëherë na pushton me një intensitet të madh, shpesh na pengon të jetojmë me të vërtetë dhe të përjetojmë plotësisht momentin e tanishëm. Si qenie njerëzore, jemi të prirur të mendojmë për të ardhmen, duke u përqendruar te ajo çfarë mund të ndodhë, dhe në këtë përpjekje, harrojmë të jemi të pranishëm në të tashmen. Ky reflektim filozofik synon të shqyrtoj se si frika nga vdekja ndikon në mënyrën se si ne jetojmë dhe si mund të tejkalojmë këtë frikë për të përjetuar një jetë më të plotë dhe më të ndjeshme. Frika e thellë nga e panjohura. Vdekja përfaqëson një nga misteret më të mëdha të ekzistencës njerëzore. Ajo është një pikë përfundimtare që të gjithë ne do të arrijmë një ditë, por që mbetet e panjohur dhe e pashmangshme. Për shumë njerëz, frika nga vdekja është një reflektim i frikës nga e panjohura. Ne nuk dimë se çfarë ndodh pas vdekjes, dhe kjo mungesë njohurish na mbush me pasiguri dhe ankth. Përpjekjet për të kuptuar apo për të kapërcyer këtë frikë shpesh çojnë në zhvillimin e besimeve fetare, filozofike dhe shpirtërore, të cilat ofrojnë ngushëllim dhe një kuptim të jetës përtej asaj që mund të perceptojmë me shisat tona. Kjo frikë nga e panjohura lidhet ngushtë me natyrën e qenies njerëzore. Si krijesa me aftësi të menduara dhe reflektive, ne jemi të prirur të kërkojmë kuptim dhe siguri në çdo aspekt të jetës sonë. Vdekja, duke qenë e pashmangshme dhe e pakapshme, sfidon nevojën tonë për stabilitet dhe kontroll. Në përpjekjen për të zbutur këtë frikë, ne shpesh kërkojmë shpjegime dhe siguri në filozofi, fe dhe shkencë. Për disa, besimi në një jetë të përtejme ose në ringjallje ofron mbushëllim dhe një ndjesi të vazhdimësisë. Për të tjerët, pranimi i vdekjes si një fund natyral dhe të pashmangshëm është çelësi për të jetuar një jetë të plotë dhe të kuptueshme. Harresa e momentit të tanishëm. Në përpjekjen tonë për të kuptuar dhe për të përgatitur veten për të ardhmen, shpesh harrojmë të jetojmë plotësisht në të tashmen. Ne jemi kaq të përqendruar në planifikimin e së ardhmes dhe në sigurimin e një jete të qëndrueshme dhe të sigurt, saqë harrojmë të përjetojmë momentet e vogla, por të çmuara që na ofron jeta çdo ditë. Kjo frikë nga vdekja, në vend që të na nxisë të jetojmë me intensitet, na shtyn të ndjekim rutina dhe të përjetojmë jetën në një mënyrë më pak të ndjeshme dhe më pak të vetëdijshme. Kjo harresë e momentit të tanishëm është një nga pasojat më të rëndësishme të frikës nga vdekja. Ne shpesh ndjejmë se duhet të përgatisim veten për atë që mund të vijë, duke ndërtuar një jetë të sigurt dhe të qëndrueshme. Ky përqendrim në të ardhmen mund të na bëjë të harrojmë vlerën e momenteve të përditshme. Duke u përpjekur të kontrollojmë atë që nuk mund të kontrollohet, ne humbasim mundësinë për të përjetuar plotësisht të tashmen. Kuptimi i përkohësisë së jetës. Një nga mësimet më të rëndësishme që mund të nxjerrim nga përballja me frikën e vdekjes është kuptimi i përkohësisë së jetës. Duke pranuar se jeta është e përkohshme dhe se çdo moment është i çmuar, ne mund të fillojmë të jetojmë me një ndjesi më të madhe të mirënjohjes dhe të vlerësimit për çdo gjë që kemi. Ky kuptim na shtyn të përqendrohemi më shumë te përjetimi i gëzimeve të vogla të jetës, te ndërtimi i marrëdhënieve të thella dhe te bërja e veprimeve që kanë kuptim dhe ndikim. Përkohësia e jetës është një temë qendrore në shumë tradita filozofike dhe shpirtërore. Në budizëm, për shembull, mësimi i përkohësisë na kujton se gjithçka është e përkohshme dhe se ne duhet të jetojmë me një ndjesi të ndërgjegjshme dhe të pranishme. Në filozofinë ekzistencialiste, përkohësia e jetës na sfidon të krijojmë kuptim dhe qëllim për veten tonë, duke pranuar se jeta është e kufizuar dhe se çdo moment është një mundësi për të përjetuar dhe për të kontribuar. Përballja me frikën. Një mënyrë për të tejkaluar frikën nga vdekja është përballja direkte me të. Në vend që të shmangim mendimin për vdekjen, ne mund të zgjedhim ta përballim atë dhe ta pranojmë si një pjesë të pashmangshme të jetës sonë. Praktika të tilla si meditimi, reflektimi filozofik dhe angazhimi në aktivitete që na sjellin qetësi dhe paqe të brendshme mund të na ndihmojnë të përballemi me frikën tonë dhe të gjejmë një kuptim më të thellë dhe një ndjesi të pajtimit me jetën dhe me vdekjen. Përballja me frikën nuk është një detyrë e lehtë, por është një proces i rëndësishëm për rritjen personale dhe shpirtërore. Meditimi, për shembull, na ndihmon të zhvillojmë një ndjesi të ndërgjegjshme dhe të pranishme, duke na lejuar të pranojmë dhe të përjetojmë emocionet tona pa gjykim. Reflektimi filozofik na ndihmon të kuptojmë dhe të analizojmë frikën tonë, duke na ofruar perspektiva të ndryshme dhe mundësi për të gjetur kuptim dhe paqe.
Angazhimi në aktivitete që na sjellin qetësi dhe paqe të brendshme, siç janë ecjet në natyrë, krijimtaria dhe shërbimi për të tjerët, na ndihmon të gjejmë një ndjesi të lidhjes dhe të qëllimit. Jetesa me kuptim dhe qëllim. Në fund të fundit, ajo që na ndihmon më shumë të përballemi me frikën nga vdekja është të jetojmë një jetë me kuptim dhe qëllim. Kur ndjekim pasionet tona, ndërtojmë marrëdhënie të forta dhe kontribuojmë në një botë më të mirë, ne ndjejmë një ndjesi të plotësisë dhe të përmbushjes që e mposhtë frikën dhe ankthin. Në këtë mënyrë, ne mund të jetojmë plotësisht në të tashmen, duke përjetuar çdo moment me një ndjesi të thellë të mirënjohjes dhe gëzimi. Jetesa me kuptim dhe qëllim është një udhëtim personal dhe i ndryshëm për secilin prej nesh. Për disa, kjo mund të përfshijë ndjekjen e një karriere që përmbush pasionet dhe vlerat e tyre. Për të tjerët mund të përfshijë ndërtimin e marrëdhënieve të thella dhe kuptimplota me familjen dhe miqtë. Për disa, shërbimi për komunitetin dhe kontribuimi në një botë më të mirë është burimi i kuptimit dhe qëllimit. Pavarësisht nga rruga që zgjedhim, ajo që është e rëndësishme është të jetojmë me ndërgjegje dhe qëllim, duke ndjekur atë që na sjell gëzim dhe përmbushje. Frika nga vdekja është një pjesë e natyrshme e ekzistencës njerëzore, por ajo nuk duhet të na pengojë të jetojmë me të vërtetë. Duke pranuar përkohësinë e jetës dhe duke u përqendruar te përjetimi i momenteve të tanishme, ne mund të kapërcejmë frikën dhe të jetojmë një jetë të pasur dhe të plotë. Në këtë mënyrë, ne mund të gjejmë një ndjesi të thellë të paqes dhe të përmbushjes, duke përqafuar çdo ditë si një dhuratë të çmuar dhe të papërsëritshme. Pranimi i përkohësisë së jetës na ndihmon të vlerësojmë çdo moment dhe të jetojmë me një ndjesi të ndërgjegjshme dhe të pranishme. Përballja me frikën na ndihmon të gjejmë paqe dhe kuptim të brendshëm. Jetesa me kuptim dhe qëllim na sjell përmbushje dhe gëzim. Në fund të fundit, duke përqafuar të gjitha këto aspekte, ne mund të jetojmë një jetë të plotë dhe të kuptueshme, duke përqafuar çdo ditë si një mundësi për të përjetuar, për të mësuar dhe për të dashur.